Tëndërruar shikues, assalamu alaikum. Po takohemi kështu në këtë emision të ri, të cilin e kemi quajtur Pedagogjia e të dërguarit alayhis salam. Ky emision tenton të shpalos metodologjinë e Muhamedit alayhis salam në edukimin dhe formimin e një gjenerate të artë, e cila u bë shkaktare e një ndryshimi me përmasa globale. Përmes këtij cikli emisionesh me tekst të veçantë do tentojmë të shpalosim autoritetin e të dërguarit alayhis salam si një pedagog i veçantë, i cili ofroi një model dhe koncept të shkëlqyer të pedagogjisë, jo vetëm shoqërisë në të cilën ai jetonte, por vazhdon ta ofrojë atë edhe sot e kësaj dite. Gjitha këto do t'i sjellim në ekranet tuaja televizive përmes këtij emisioni të ri që po fillojmë me Hoxh Enes Gogën. Hoxh, selamu alaikum dhe mirëserdhët. Aleikum selam wa rahmetullah. Ju faleminderit mirë se u gjetë. Hoxh, fillimisht, pse është e rëndësishme ta njohim pedagogjinë e të dërguarit alayhis salam? Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Fillimisht më lejoni t'ju përshëndes juve, stafin tuaj dhe gjithë shoqësit ton. Ashtu sikur edhe ju në fillim dhe në hapje të këtij emisioni e thatë që njohja e autoritetit të pejgamberit alayhisalatu wassalam, shpalosja e personalitetit të tij dhe me tekst të veçantë në këto emisione aspekti pedagogjik i pejgamberit alayhisalatu wassalam, nga sa ishte pedagogu më i suksesshëm, është me të vërtetë me rëndësi të veçantë që ne të provojmë të shpalosim këto dimensione dhe këto aspekte të pedagogjisë islame, që si domen njihet tërbija islame. Dhe ne do të mundohemi të fokusohemi me tekste veçantë në këtë cikël të këtyre emisioneve, që të shpalosim aspektet edhe dimensionet pedagogjike të pejgamberit alayhisalatu wassalam, duke u nisur nga një fakt shumë i thjeshtë që njerëzit, sado që bëjnë përpjekje të absorbojnë njohuri, sado që ata ngriten në aspektin intelektual, sado që grada shkencore ata arrin, gjithmonë nevoja për pedagogjin, nevoja për edukatën, për edukimin dhe formimin e individit dhe pastaj edukimin dhe formimin e një shoqërie model, është nevojë permanente. Prandaj njerëzit asnjëherë nuk do të jenë të pavarur apo nuk do të jenë deri në atë gjendje që s'kan nevojë për pedagogjinë, pa marrë parasysh arritjet e tyre shkencore, pa marrë parasysh njohuritë dhe dituritë që ata i posedojnë. Ata kanë nevojë për një model të nivelit më të lartë. Patjetër, patjetër. Prandaj edhe ju them të drejtën, ky emision apo këto cikle të këtyre emisioneve janë një sfidë për mua edhe për ju sigurisht. Patjetër. Dhe ne e lusim Allahun fuqiplot në fillim të këtij projekti që Allahu të na jap sukses, të na ndihmoj dhe të jemi prej atyre njerëzve që do të bëjmë përpjekjen maksimale që të paraqesim këtë aspekt dhe këto dimensione të pedagogjisë të dërguarit ton Muhamedit alayhissalam në formën më të mirë, me të vërtetë, nga se ai mbetet pa asnjë dilemë pedagogu më i veçantë në mesin e gjithë pedagogëve që kanë njohur njerëzimi. Mirë po, është ajo sfida që na mbetet neve sa ne do të jemi të suksesshëm të arrim që ta shpalosim në mënyrën më të bukur dhe në mënyrën më të mirë që spaku edhe ne po provojmë së bashku me ju të japim një kontribut në shoqërinë tonë. Madje mendoj dhe besoj që ky aspekt është i nevojshëm që ne të ofrojmë pedagogjinë e pejgamberit alayhisalatu wassalam, që të jetë yrnek dhe inspirim për gjithë ata të cilët dëshirojnë me kry këtë detyrë në shoqërinë ku ne jetojmë. Patyshim, Hoxh, fillimisht na tregoni, na flisni pak për konceptin islam lidhur me pedagogjinë. Sigurisht, sikur edhe ju e thatë në fillim të emisionit, në domenin islam pedagogjia njihet si terbie. Madje edhe ne në popullin ton e përdorim këtë term. Si terbie, varësisht prej aspekteve apo varësisht prej kuptimeve që i përmban nocioni
terbie, ne e përdorim në përditshmëri, e sidomos gjeneratat e vjetra. Kur flasim për pedagogjin islame, sigurisht se tham si nocion njëhet me emrin terbie, dhe në aspektin gjuhësor ka disa kuptime, ka kuptimin e përmisimit dhe rregullimit, islah, pastaj ka kuptimin e evolimit të vazhduar, e numull, pastaj ka kuptimin e mësimit dhe vetë të pedagogjisë, e ta'lim e që neve po na intereson ky aspekt i këtij kuptimi. Kur lexojmë Kur'anin famlart, shohim se Allahu fuqiplot këtë nocion e ka përmend në shumë kuptime. Sa për ilustrim, dëshiroj të përmendi dy ajete nga Kur'ani famlart ku Allahu te baraka wa taala e përmend nocionin terbie. Rastin e parë kemi në kapitullin Ali Imran, ajetin 39, ku Allahu fuqiplot thot: "Walakin kunu rabbaniin bima kuntum tuallimun al-kitaba wa bima kuntum tadrusun." Dhe ju bëni përpjekje që t'jeni edukator të mirëfillt drejt procesit që ju po mësoni librin e shejt besimtarve. Ibn Abbas radiallahu anhu, duke komentuar këtë ajet, thot Allahu kërkon nga ne që gjatë këtij procesi, procesit të edukimit, t'jemi të urtë, t'jemi të dishëm dhe t'jemi pedagog të vërtetë. Do thot kjo neve po na intereson lirin. Po, koncepti. Ndërsa e kemi edhe një ajet tjetër po, sa për ilustrim, ku Allahu te baraka ve teala në kapitullin Isra, ajetin 24, kur flet për raportin mes fëmijëve dhe prindërve, që duhet ta kenë në konsiderat fëmijët raportin dhe sjelljen, mirësjelljen, edukatën me prindërit e tyre, në mes tjerash Allahu fuqiplot thot: "Wakhfid lahuma janaha adh-dhulli min ar-rahmati wa qur rabbirhuma kama rabbayani saghira." Allahu na porosit që ne si fëmijë kur takohemi dhe kur flasim me prindrit ton, ta shprehim gjithnjë atë për uljen ton. Mos të flasim dhe mos takohemi me prind me kryenitësi, ballhapur, po të jemi të përulur dhe kjo përulje tërkohën të shoqërohet me ndjenjen e mëshirës dhe respektit e mirësjelljes. Dhe në fund Allahu na porositë edhe për një gjë tjetër. Thotë dhe ju keni obligim, ne fëmijët kemi obligim kashi prindërve ton, që të lutemi për ta, ashtu sikur ata kanë qenë të kujdesshëm dhe na kanë eduku kur ne ishim të vogël, ne të lutemi për ta. Do të thotë e përdor Allahu Dhul Xhelal këtë shprehje ashtu sikur na keni eduku kur ishim të vogël. Do të thotë procesi i edukimit, kur jemi eduku, kur na keni mësuar të gjitha të mirat, kur na i keni mësuar të gjitha ato të cilat ne duhet t'i dim, dhe ato të cilat duhet të largohemi prej atyre gjërave, prandaj Allahu fuqiplot e përdor këtë shprehje. Prandaj mund të përfundojmë se nocioni dhe termi terbie, po, në këtë rast pedagogji, ka këtu kuptimin në kuptimin gjësor. Ndërsa në kuptimin terminologjik, dietarët islam e kanë përkufizu, sigurisht se kemi shumë definicione dhe përkufizime që dietarët ndërshekuj ju kanë qasë prej aspekte dhe prizmave të ndryshme, mund të jetë njëri prej atyre përkufizime. Me pedagogji islame në nënkuptojmë rritjen dhe evolimin e njeriut pak nga pak në gjitha aspektat dhe sferat e ti, duke provu që ky njeri gjatë ti procesit edukimit të kërkon lumëtërin e të dy botrave, dhe ky procesi edukimit do të pa tjetër tjetë në pajtushmeri me konceptin islam drejt pedagogjisë. Dhe më thotë, kemi të bëjmë me një proces të vazhdushëm, i cili përkujdeset në vazhdimësi në gjitha fazat e njeriut, e përcjell njeriun dhe i ofron varësisht prej fazës në të cilën ai ka arrit, i ofron ato çfarë ati i nevojitet. Qëllimi dhe objektivi kryesor është që ky njeri i formuar mirë dhe i ndërtuar, mbar dhe drejt, të provon të arrin lumturin e të dy botëve. Mirë, po i tërë ky proces duhet pa tjetër tjetë në pajtushmëri me konceptin islam, për ndryshe të dëzuar edhe ne hozë fjallorin tonë, ashtu si se thadë fjallorin e më të moshuarve, kënjëri kishte tërbije. Ashtu, ishte me tërbije. Për ndryshe,
si proces. Pa. Nëse nuk është në përputhje me konceptin islam, atëherë ne kemi të bëjmë me pedagogjin si disiplinë e cila njihet në botën e diturisë apo në shkencën përkohëse. Mirë, po ne po provojmë ta shpalosim ekskluzivisht, do të thonë ekskluzivisht pedagogjinë islame. Prandaj edhe dietarët e sam kur e kanë përkufizuar pedagogjinë islame si disiplinë, kanë thonë si proces duhet patjetër të jetë në pajtueshmëri me konceptin islam. Mund ta themi ndryshe. Po. Koncepti i pedagogjisë islame provon që njeriu ta formon dhe ta ndërton drejt dhe mbar, provon gjithmonë të jetë ai si proces që i asiston dhe e ndihmon njeriu të jetë në rrugën e drejtë, të mos largohet prej gjodës për asnjë moment. Prandaj nga ky koncept mund të themi se Allahu i plot fuqishëm është edukatori dhe është edukusi i njerëzimit. Dhe kjo në dy aspekte. Në aspektin e përgjithshëm, nga ato parimet e thjeshta se Allahu është krijuesi, është furnizuesi ynë, është krijuesi i gjithësisë, do të thonë nga ky aspekt, po edhe nga aspekti më i veçantë se kujdesi dhe edukimi i Allahut për disa prej njerëzve të tij, për disa prej krijesave të tij nuk mungon. Dhe sigurisht këtë e vërteton edhe Allahu fuqiplot në kapitullin Shura, ajetin 13, ku Allahu fuqiplot thotë: Allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Allahu kë dëshiron e përzgjedh. Do të thotë Allahu Dhul Jalal në mesin, nga mesi i krijesave të tij, disa i përzgjedh, disa janë të dashurit e tij, disa janë miqtë të tij. Allahu fuqiplot kujdeset tër kohën dhe kujdesi i tij, me këtë kujdes kemi përqend edukimin. Allahu fuqiplot në vazhdimsi i edukon disa prej miqve të tij derisa ata ngriten në piedestale shumë të larta, sikurse për shembull është vargu i gjatë i profetëve të Allahut, pejgamberët e Allahut, pastaj të dashurit e tij, njerëzit e mirë e kështu me radhë. Domthonë ky është ai koncepti i përgjithshëm i pedagogjisë islame. Dua ta them vegim edhe një gjë. Po. Koncepti i islam në lidhje me pedagogjinë si disiplinë e provon njeriu ta ngrit në piedestalin më të lartë konform asaj që Allahu thot laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Në kapitullin 3 Allahu fuqiplot në ajetin 4 thot ne me të vërtetë njeriu e krijuam në formën më të bukur. Dhe sa kohë ky njeri gjatë formimit të tij ushqehet me edukatën dhe pedagogjinë islame, atëherë ky e merr këtë vendin meritor për të cilin po flet Allahu fuqiplot. Në të kundërtën, po. Nëse ky njeri refuzon me u ushqy dhe me u formu me këto virtyte, atëherë mbetet ai njeriu tjetër, ai lloj tjetër. I padëshiruar. I padëshiruari që Allahu fuqiplot thotë, me të vërtet atë njeriu e kemi kthy në gjendjen më të ulët. Prandaj ne po provojmë që të japim kontributin ton dhe t'i ofrojmë njerëzve dhe shoqërisë ton këto virtyte që ne tarim atje ku Allahu fuqiplot po thotë. E kemi krijuar njeriu në formën më të bukur. Ky është vendi jon, kjo neve na ka hije. Jo ai lloj tjetër i njeriu që askush nuk e dëshiron dhe asën shoqërinë ton nuk e dëshirojmë një njeri të ktill. Pra na ka edukuar dhe për këtë edukatë shpërblen me një shpërblim të madh. Sigurisht në momentin kur ne i qasemi këtij procesi, qoftë prej rolit si edukator apo qoftë prej rolit tjetër si nxënës që edukohemi, padyshim procesi si proces asnjëherë nuk ngelet i pa shoqëruar nga shpërblimi i Allahut subhanahu wa taala. Dhe Zotën edukimi i brezave. Po. Është projekt prej projekteve më sfiduese. Jesus. Po, edhe shpërblimin e ka të madh. Sigurisht ju kujtohet vizioni i Omerit radhiyallahu anhu. Ishte Omeri një herë me disa miqë dhe shokë të tij në një mezhdis dhe Omeri u bëri një pyetje të gjithë të pranishmëve. Tha kam dëshirë
ta shoh dhe ta di vizionin dhe andrën e çdo njënit për juve. Filloj nga i pari. Çka kishe pas dëshirti? Cili është vizioni, cili është andra jote më e madhe? Njëri prej të pranishmëve tha, unë kisha pas dëshirë të jem njëri i pasur dhe pastaj tërat pasuri ta vë në shërbim të mirës, në shërbim të fesë, në shërbim të shoqërisë. I dyti e shpalosi andrën e tij, i treti Omeri tha, unë kam një dëshirë tjetër. Thot, unë kisha pas dëshirë që të kem sa më shumë njerëz, sikur personaliteti i Ebu Ubejdës e të tjerëve, ngase këta njerëz pastaj e sjellin edhe pasurinë, e sjellin edhe mirëqenien, e sjellin. Do të thot, njerëzit e edukuar, njerëzit e formuar janë njerëzit më me vlerë në mesin e njerëzve. Në mungesën e njerëzve të formuar, atëherë edhe pasuria, edhe mundësitë tjera nuk kanë shumë vlerë. Ngase njerëzit e paformuar disponojnë dhe abuzojnë me to. Ndërsa kur kemi njerëz të formuar, atëherë ata sigurisht se ata dinë t'u japim kuptimin e vërtet edhe atyre mundësive që Allahu ju ka jap ato mundësi. Prandaj sikur e thatë, do të thotë procesi i edukimit, procesi i formimit të mbar të gjeneratave është një proces që pa dyshim shpërblehet, fuqishëm dhe shpërblehet shumë prej Allahut fuqiplot në të dy botët, edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër. Hoxha, është e domosdoshme disiplina e pedagogjisë, a mund të konkludojmë se vetëm diturit përkatëse mjaftojnë? Jo, sikur e thamë në fillim të emisionit, pa marë parasysh njerëzit çfarë grada intelektuale dhe shkencore arrinë, ne çdo herë kemi nevojë për disiplinën e pedagogjisë. Dhe jo rastësisht edhe në kurrikulat dhe në plan programet e arsimit, pedagogjia si disiplinë është prezente dhe i kushtohet jashtëzakonisht rëndësi të madhe. Po edhe nëse dëshirojmë të flasim tani në këndin Islam, pedagogjia si disiplinë qysh prej shekujve të hershëm, muslimanët, respektivisht djetarët islam, janë përkujdesur dhe në shekullin e dytë të hijretit, me njëherë, do në thotë pas gjeneratës e sahabëve, me njëherë gjenerata e dytë tabiinet, i kemi librat e para, i kemi librat e para që flasin për këtë disiplinë. Emrat dhe titujt e librave mund të jenë të ndryshëm, jo detyrimisht me nocionin tërbije, pedagogji, mirë po kemi libra që flasin për akhlakun, moralin, edukatën islame, etiken islame, edukimin, dhe këto libra... Për që se ndërën të këti koncept. Po, mirë po që i kontribuojnë disiplinës në përgjithësi, dhe shkrimet dhe librat dhe trashëgimia islame që vijë nga dietarët e mirëfillt islam, ndërsheku i islam është tjerë zakonisht e pasur. Madje, edhe djetarët të cilët i kanë përmbledh hadithet e pejgamberit alesam, duke fillu nga imam Bukhariu, imam Muslimi dhe të tjerët, nuk është e pamundshme në koleksionit e tyre të haditheve të përmbledhura të mos gjejmë kapituj të veçantë që flasin për moralin, për edukatën, për etiken, dhe në thotë për pedagogjin dhe edukatën në përgjithësi. Hoxh, para se të vazhdojmë, do të vazhdojmë të flasim po për këtë temë, por fillimisht do të bëjmë një shkputje të shkurtër, të rikthehemi pastaj të flasim për pedagogjinë e dërguarit Alisram. Ndërrua shikuesën, rënë me ne, do të kthehemi pas pak çastësh. Ndëruar teleshikues, rikthehemi në studio për të vazhduar me pjesën e dytë të këtij emisioni të ri që kemi filluar për pedagogjinë e të dërguarit alayhissalam. Hoxh, a mund na tregoni pse pedagogjia e dërguarit alayhissalam? A mund na tregoni disa aspekte nga udhëzimet e të dërguarit alayhissalam? Shumë bukur e bët këtë pyetje, e cila në fakt e prek thelbin e këtij emisioni ton dhe thelbin e krejt këtij projekti dhe këtyre cikleve të emisioneve, të cilat inshallah do t'i realizojmë së bashku. Pse pedagogjia e dërguarit a.s. Sigurisht se ne do t'numrojmë
me dhjetra e dhjetra e qindra aspekte dhe arsy se pse duhet të qasemi pedagogjisë pejgamberit a.s. Pse ne duhet të provojmë të shpalosim udhëzimin dhe metodologjin e ti sallallahu a.s. raport me këtë disiplin, me disiplinin e pedagogjisë. Kisha dashur të ndalem dhe të veçoj me thekste veçan disa aspekte. Aspekti i parë, pse pedagogjia e të dërguarit a.s. Nga se ai ishte i mbrojtur nga gabimet. Po, çka do të thotë kjo hoç? Në aspektin nga aspekti i natyrës njerëzore, ai ishte njeri. Muhamedi alayhisalatu wassalam ishte njeri. Dhe kur flasim për një njeri, atëherë lëshimet janë pjesë e natyrës njerëzore. Mirë, po kur themi ne ishte i mbrojtur nga gabimet, kemi për qëllim që Allahu i plotfuqishëm tër kohën e prej momentit kur ai është kurorzu me kurorën e profetësisë si pejgamber dhe profet i Allahut subhanahu wa taala, gabimet në këtë sferë, në sferën fetare, në aspektin si i dërguar dhe profet i Zotit, si lajmtar i Zotit, ai asnjëherë nuk ka ndodhur të jetë i gabuar. Asnjëherë nuk ka ndodhur as gabimi më i vogël nga i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam. Çdo gjë çfarë ai ka thënë është e vërtet. Çdo veprim dhe qëndrim i tij ka qenë i drejtë, prandaj këtë e vërteton edhe Allahu fuqiplot në kapitullin Najm, ku Allahu fuqiplot në ajetin 34 thotë: "Wa ma yantiqu anil hawa", ai asnjëherë nuk flet nga hamendja apo epshi i tij. "In huwa illa wahyun yuha", çdo gjë çfarë ai thot, është shpallje. Do thotë është inspirim nga Allahu subhanahu wa taala. Po pikërisht njerëzit sa do të mençur se janë kur dalin me një ide, me një tezë, me udhëzime të ndryshme, kur ata ballafaqohen me kundërshtime të ndryshme, ata sikur del në pah një anë tjetër e errët e tyre, ndoshta e xhelozisë, e nevojës për hakmarrje. A kishte të bëj kjo anë e të dërguarit Al-Islam, a do të thotë se ishte i mbrojtur, andaj nuk dilte në pah kjo anë e errët siç ditë të dalin njerëzve të tjerë? Pikërisht, do thotë sa bukur e the. Në fakt këtë e vërteton edhe Allahu fuqiplot shumë herë në Kur'an. Në mesin e atyre ajeteve kemi ajetin 82 të kapitullit Nisa, ku Allahu thotë: "Wa law kana min 'indi ghayri Allahi lawajadu fihi ikhtilafan katira." Sikur këto mësimet e të dërguarit alayhiselam, Kur'ani famlart, mësimet profetike të ndritura të tij, sikur këto të mos ishin nga Allahu, atëra njerëzit kishin me gjetë mos pajtime të shumta. Do thotë sikur ju e thatë, ne cilin do autoritet kur e marim dhe e peshojm, sa do të jetë ai i ngritur, sa do të jetë ai i formuar, është e pamundshëm që pas një kohë të mos e shohim tendencën e tij, ngjyrimin e tij, kërkesat e tij, përpjekjet e tij, shkollën e tij, filozofinë e tij. Ndonjëherë njerëzit edhe nuk munden edhe me masku, nuk munden mu masku tërkuhen, edhe shfaqet ajo ana e ligë, që është pjesë e njerëzorës. Mirë po njeriu, duke u formu, dhe duke e stolis vetë vetën me virtyte, dhe duke provu atë njeriun, që folëm më heret, njeriun të cilën Allah pëtë e kemi kriju në formën më të miren, a i gjithë një provan me i shu, edhe me i flak, ato veset e liga. Mirë po, i tek i dërguari ynë, sallallahu alaihi wasallam, as një herë kjo nuk ka onë shprejhje. Në të thotë, po e zëjmë, nëse i dërguari ynë, sallallahu alaihi wasallam, e ka pas për qef, pa, një njëri, kjo nuk e ka bo që i dërguari i Zotit më u shprej, më u siel me servilizim dhe i ti, apo me i jep, apo me i thur lavdata e komplimente për tej asaj qëfar aje meritanë. Po, kishte qëndrim. Absolut, do të thotë ishte i baraspeshuar, nga se pikrisht ishte i mbrojtur nga Allahu subhanahu wa taala. Anën tjetër po e marrim një moment tjetër. Nëse po e zojmë i dërguari i Zotit nuk ka pas simpati për një njeri të caktuar, për shkak të pozitës së tij, për shkak të dosjes së tij. Kjo nuk e ka shtyp pejgamberi alayhisalatu wasallam çaj të treguat hakmars. Madje ne e dim dhe kemi të njohur i dërguari Allahut sallallahu alajhi wasallam asnjëherë nuk është hakmar për vetveten dhe familjen e tij.
Ma djelën rastet kura ju gjuajt me gurë në Taif, u kur përgjat... Për, edhe në rastet kura ishtë përsekutu. Ku se cili prej nesh do të shfasni ma ta në tonë, do të nevojën për hakmarit. Ma dje, i ka ardhe oferta që të hakmirit. Pa. I ka ardhe oferta prej meleqe. I dërguar i Allahot e ka ngrit zërin e ti vetëm në një rast. Pa. Dhe aje rast është vetëm kur janë shkel ligjet dhe dispozitat e Allahot të fëqiplot. Në thot, zëri ti ka qenë i pa kompromis. Këtu nuk ka kompromis. Nuk ka, vetëm atëherë kur janë shkel mësimet e Allahot të fëqiplot. Në të kundërtën, i dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam, do thot, ka qenë gjithnjë i baraspëshuar. Kjo është aspekti i parë. Aspekti i dytë, pse duhet të qasemi pedagogjisë të dërguarit? Po. Janë atributet e ti njerëzore të përsosura. Do thot, kur ne dëgjojmë, apo lexojmë për jetëshkrimin dhe biografin e të dërguarit ton sallallahu alaihi wasallam, dhe provojmë me i shpalos dhe me i shpërfaq atributet e ti. Momentin kur i peshojmë ato atribute, ato vlera, ato virtyte, dhe të shojmë se ai i kishte atributet e ti njerëzore ishin të përsosura, nëse, në, gjithmonë kushtimisht, po e them këte, nëse pajtohemi rreth një pike ku mund të arrijet përsosshmëria njerëzore, nga se në kuptimin e ngushtë e kësaj fjale, përsosshmëria i takon vetëm kriusit. Pa, mirë po nëse një njeri ka pas mundësi me e prek pikën më të lartë të përsëshmëris, atëherë ishin atributet e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, të cilat kishin prekur pjedestalin më të lartë. Më lejoni të shpërfaqe disa prej atyre atributeve që unë jam shumë i sigurt që në këtë studio me qindra e qindra herë hoxhallarët dhe kolegët e nderuar i kanë shpërfaqë ato në forma në format më të bukura. Pikrisht ato sepse njerëzit e suksesshëm gjithsesi kanë cilësi të larta dhe atribute për të cilat njerëzit e tjerë i lakmojnë dhe synojnë të kenë shembull. Por cilat ishin këto atribute dhe cilësi të dërguarit Muhammedit alayhis salam? Allahumma salli ala Muhammed. Nëse marrim fjala vjen elokuencën dhe oratorinë. Po. Elokuenca dhe oratoria e tina ishte e pashembullt. Nëse e marrim sinqeritetin dhe qiltrinë e tij. Sinqeriteti dhe qiltria e tij ishte përtej sinqeritetit. Qoftë në të folur, qoftë në qëndrime, qoftë në qëllimet e ti, fisnike. Pastaj, nëse dëshirojmë me i shiqu ato antë negative, nëse kështu mu i të shprejhem, pa. Hasha mu shprejnë do njëre për balë autoritetit dhe personalitetit me këtë term, mirë po ja, po e marim. Që ishte antë negative? Po, gjdo herë, i dërguar i sallallahu alaihi wasallam, ishte larg, shumë larg çdo gjë e ulët. Dëshiroj ta përmendi një shprehje që përdoret tek të vjetrit. Po. Rezilëçet ishin larg prej pejgamberit asam. S'mundemi asnjëherë kur madje edhe kur e analizojmë me këtë qëllim jetën dhe biografinë e tij, çdo gjë që ka është rezilëk, çdo gjë që ka është ves i ulët, i dërguari sallallahu alajhi wasallam ishte shumë larg nga këto. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ishte mesatar. Ishte mesatar dhe i përmbajtur. Ishte i baraspëshuar në çdo gjendje. Qoftë në gjendje të kur ai ishte komod. Po. Qoftë edhe në momente kur i mungonte komoditeti. Në momente dhe gjendje lufte dhe paqeje. Çdo herë ishte i atill. Asnjëherë nuk mund të vrejmë ekstremizëm apo teprim në jetën e tij, në fjalët e tij. Në qëndrimet e tij. Prandaj sikur edhe ju aluduat, ishte shembulli i suksesit. Njerëzit vrapojnë, lexojnë, madje provojnë edhe me zbulu ato ant e pathona për njerëzit e suksesshëm. Gjithsesi. Provojnë dhe janë shumë kurioz sekretet e tyre. Po, sigurisht. Ndërsa tek i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, nuk ka asgjë të pathën, të gjitha janë thënë. Dhe prandaj ai ishte shembulli i suksesit në gjitha sferat e jetës. Madje provokimin që ai ia bëri kësaj bote me suksesin e tij, madje edhe duke nxjerrë një gjeneratë jashtëzakonisht të suksesshme, bëri që me të vërtetë jeta e tij, në këtë rast pedagogjia e tij sallallahu alaihi wasallam, të na inkurajoj në vazhdimsi, të na intrigoj neve. Nga se ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ai i cili
e nxjerri një gjenerat të ton, që me heret ajo gjenerat dhe aj popull, populli arab, ishte një popull i baltosur. Ishte një popull dhe një shoqëri që nuk kishte askun vend në botë dhe në shoqërit e asaj bote. Ma djas në fusnot nuk e kishte vendin. Ishin njerës të cilët kishin derdh shumë energji dhe vite e vite, dekada e dekada, i kishin hargju në armiqësi, në urrejtje, në luftrat e tyre, në mezvete. Një degadencë dhe një lajthitje e dhimbshme. Pra kishte një ignorancë të thellë. Ignorancë të thellë. Doli i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam si pedagog i vërtet. Po. Dhe kishte përballë vetit këtë projekt të madh. Dhe i nxori këto gjenerata të suksesshme, të cilët për më pak se një shekull, po, arritën në të katër anët e botës. Me e përcjell dhe me e përqiu mesazhin islam. Pra nga një ignorancë e thellë nxjerr një gjeneratë të artë. Një gjeneratë të artë, të cilët ishin edukuar dhe ishin formuar në formën më të mirën, po jo vetëm kaq. Po. Ata u bën edhe bartës të civilizimit dhe qytetërimit. Është interesante kjo. Do të thotë ata jo vetëm që vetë u formuan, po, po ata këtë edukatë e përcjellën edhe tek të tjerët. Dua ta përmend edhe një aspekt që mendoj që është shumë i rëndësishëm në lidhje me këtë çështje. Po. Pse pedagogjia e dërguarit alayhisalatu wassalam? Pse ti qasemi pikrisht pedagogjisë së tij? Dua ta përmend një fakt shumë të rëndësishëm se ne nëpërmjet pasimit të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam ne e adhurojmë Allahun subhanahu wa taala. Do të thotë pasimi, marrja yrnek dhe shëmbëltyr e Muhammedit alayhisalam është adhurim. Allahu fuqiplot kërkon nga ne që ne ta marim si yrnek, ta konsiderojmë shëmbëltyr tonën. Për njëjtën kohë jemi duke bërë adhurim. Po sigurisht, dhe kjo dhe, dhe në momentin kur ne e kemi zgjedh yrnek dhe shembull Muhammedin sallallahu alaihi wasallam për jetën tonë, për jetën e familjeve tona, për shoqërinë tonë, ne po adhurojmë Allahun fuqiplot. Sikur këtë e konfirmon Allahu fuqiplot në kapitullin Ahzab, ajetin 21, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Me të vërtetë, ju në të dërguarin e Allahut keni shembullin dhe yrnekin më të bukur. Shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kishin kuptuar këtë fakt shumë seriozisht. Për shembull, e kemi Enesin radhiyallahu anhu, Anas ibn Malik, po, i cili e ka shoqëruar dhe ka qenë shërbëtor i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam për 10 vite. Ka qenë çdo herë afër pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ka qenë çdo herë afër nevojave të tij. Enesi radhiyallahu anhu, kur e lexojmë biografinë dhe jetën e tij, kuptojmë se aq ka qenë kurështar dhe serioz në pasimin e pejgamberit alajhi wasallam, saqë edhe në gjëra shumë të thjeshta, po, edhe të imta, madje edhe formale, e ka pasu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Të tillë pothuaj se pa përjashtim ishin të gjithë shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ata dalloheshin në mesvete në këtë garë. Kush prej tyre ishte më ambicioz dhe më preciz, madje edhe në gjëra shumë të imta dhe shumë formale. Kjo frym, po, dhe ky shpirt u përcjell edhe te gjeneratat pastaj, edhe tek tabinet, edhe tek tabitabinet dhe te mbar muslimanët ndër shekuj dhe me plot siguri e them, kjo frym është prezente edhe në kohën tonë. Mirë po, mbetet sfiduese kjo gara, kur ne e shqyqojmë vetë vetën sa jemi ambicioz, sa jemi ambicioz dhe sa jemi serioz në këtë drejtim. Prandaj, këto janë ato dhe në thotë, une i numrova 4 aspekte, pse duhet t'i qasemi pedagogjisë të dërguar të rësam, fillimisht thamë, po fillojnë nga kjo e fundit, pa, nga se pasimi dhe marja yrnek pejgamberit e sratu sram është adhurim. Ibadet, është adhurim. Pastaj ai ishte shembulli i suksesit, atributet e tij njerëzore kishin prekur përsosshmërinë, si dhe ishte i mbrojtur nga Allahu te baraka ve teala. Edukata e tij si pedagog ishte vetëm teori apo te i kalon te këto dimension për të arritur këto kulminacion? Allahu akbar. Sa bukur e ke thënë. Ne kur flasim për disiplina, po, në përgjithësi e kemi atë anën teorike. Po. Mirë, po sa disiplina në këtë botë e kanë vetëm anën teorike, ndërsa në anën praktike janë të vdekura.
kur kemi të bëjmë me pedagogjin e të dërguarit alayhi salatu wassalam, këtu e kemi edhe anën teorike, po ana praktike është ajo ana më e bukur, e cila edhe e ndriçon drejt për drejt anën teorike. Ndoshta ne shumë herë do të kishim probleme serioze me i kuptuar poezojm porosit edhe thënjet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nëse i qasemi tash kësaj anës teorike. Po pikërisht është ana praktike, e cila e ka ndriçuar dhe e ka bërë shumë të kapshme dhe shumë të lehtë, do të thotë disiplinën e pedagogjisë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. A mund të themi se njerëzit do të kishin problem të të zbatonin disa urdhra të Allahut, një fe qiellore, po të mos ishte praktika e të dërguarit alajhi wasallam, po të mos tregonte ai se kjo është e zbatueshme dhe mund zbatohet praktik? Sigurisht ne do të kishim para vetit ekuacione të pazgjedhura. Dhe pikërisht tani këtu prap edhe ndihet nevoja ta marrim shembull pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Shumë thirrje kemi në Kur'an ta falim namazin. Po të mos na mëson taj si ta falim namazin, si do të dishim ne ta falim namazin. E njëjta gjë vlen edhe për adhurimin e haxhit, edhe për gjitha adhurimet dhe detyrat të cilat na ka porositur. Gjithaj fillimisht i zbatonte në praktik. Ishte i treguar për na dhënë shembull. Pikrisht ishte i pari sallallahu alaihi wasallam, i cili dhe kjo tash prap vetëm ne sapo edhe i shpërfaqem edhe disa aspekte tjera. Pse duhet të qasemi pedagogjisë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Unë kisha më i përmend në mënyrë të veçantë disa kritere, nëse më i them, disa kritere, të cilat do të thotë e bëjnë të rëndësishëm këtë proces. Po. E para, kriteri i parë kisha më qujt mes udhëzimit dhe metodologjisë të pejgamberit sa dhe veprimit njerëzor. Do të thotë duhet të ndajmë këto dy gjëra. Udhëzimi dhe metodologjia profetike e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe veprimi njerëzor. Do të thotë udhëzimi e pejgamberik është i pastërt. Ndonjëherë veprimi njerëzor mund të lajthit. Do të thotë jo çdo herë gjithë ata të cilët thirrën në udhëzimin profetik kanë të drejtë. Nga sa ata lajthiten dhe largohen me interpretimet dhe ngjyrimet e tyre që ata provojnë, mi ajo pa drejtësisht udhëzimit pejgamberit. Ata mund të gabojnë, por kjo nuk është defekt i udhëzimeve profetike, por është ana njerëzore e njeriu. Prandaj thamë është më rëndësi ti përmendim këto kritere. Kriteri i parë mes udhëzimit profetik dhe mësimeve dhe veprimeve njerëzore. Do të thotë, jo çdo vepër apo jo çdo praktik, jo çdo mendësi e një njeriu të caktuar apo njerëzve të caktuar, merr bekimin dhe pëlqimin apo është konform udhëzimit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dhe kjo në kohën e fundit po na shkakton shumë probleme. Sa njerëz të lajthitur, sa njerëz abuzojnë me emrin e pejgamberit alajhi wasallam, sa njerëz abuzojnë me mësimet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kur e shqiptojmë në anën teorike, e shohim se ajo është krejtësisht e pastërt nga këto veprime njerëzore. A mund të thuhet madje hoxh se disa persona e marrin vetëm në mënyrë selektive disa nga udhëzimet e dërguarit tani? Ky mund të jetë kriteri i radhës. Po. Shumë bukur e thatë. Ky është kriteri i radhës. Do të thotë nëse ne dëshirojmë të jemi të suksesshëm në edhe të drejtë në qasjen tonë, në këtë rast përballë kësaj discipline, pedagogjia e të dërguarit alayhis salam, qasja jonë duhet të jetë e përgjithshme. Jo selektive, jo e pjesërishme, nga se krejt problemet këtu na dalin. Të gjitha problemet këtu na dalin. Mirë po, qasja jonë duhet të jetë qasje e përgjithshme, që të mos kemi rezultate të gjymtuara. Përndryshe, momentin kur ne i qasemi në mënyrë selektive, apo i qasemi me andje, vetëm ajo çfarë neve po na pëlqen, vetëm ajo që ka përputhet me teket tona, atëherë do të kemi rezultate të gjymtuara dhe do të kemi probleme, do të kemi të lashe, prandaj shumë bukur e keni kuptuar, do të thotë që qasja jonë duhet të jetë e përgjithshme, jo e pjesërishme dhe selektive. Mos jemi vetëm një pjesë në tjerat, të mos i marrim ato sepse aty nuk na konvenojnë. Sigurisht, sigurisht. Kisha më përmend edhe një kriter tjetër, që është i rëndësishëm në këtë aspekt. Shumë herë disa njerëz kur i qasen Islamit, po, i qasen një pjesë të caktuar të Islamit, a dhe po e zojmë pedagogjisë të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam,
Ata para prakisht duhet më liru prej disa konkluzave të mahershme, prej disa përfundimeve që ata kanë arta ato përfundime për arsyt që ata i din. Qoftë për shkak të rezultatit të shkollës sëles kanë viju, ideologjisë të cilës i takojnë, apo ku ta dijone. Nëse ne dëshirojmë t'i qasemi jetës së profetit a.s. Nëse ne dëshirojmë t'i qasemi pedagogjisë të dërguarit në këtë rast, atëre ne duhet lirohemi para prakisht prej përfundimeve të caktuara, për ndryshe nuk mund t'i... Sikur kur kemi të bëjmë me një mozaik, pa. Dhe nëse mungon diçka, atëre gjithmonë ajo pamja, figura, mozaiku nuk do të përputhet, do të jetë i mangët. Pra të jemi pa paragjykime. Pa paragjykime, pa paragjykime. Absolutisht, pa paragjykime dhe thash, prandaj unë e quajta të thotë të lirohemi prej atyre konkluzave dhe përfundimeve të caktuara. E unë tani po du të sjellim një shembull praktik, një ilustrim praktik nga jeta e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me njerëzit e ndryshëm. Do të thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam varësisht personaliteteve të këtyre njerëzve, edhe qasja e tij ka qenë komplet varësisht tyre. Për shembull, pra, ndonjëherë ka ndaluar hozën kohë përgjigjet, udhëzimet e dërguarit arsim ka ndaluar nga koha në kohë, nga vendi në vend, nga njeri në njeri. Patjetër, do të thotë narrativi është shumë i rëndësishëm në këtë aspekt. Ky tash është kriterin tjetër që sapo është shpalose. Po dua të ndalem pikërisht një herë tek ai shembulli, tek ai ilustrimi praktik si i qasë i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam njerëzve, varësisht prej njëriut i cili vinte. Ndonjëherë shohim nga jeta pejgamberit sa tani këtu në këtë këndin ton neve po na intereson aspekti pedagogjik. Ndonjëherë pejgamberi sa ju ka qasni njëriut me vendosshmëri të prerë. Të prem, nuk ka tolerancë, nuk ka kompromis, domethënë ka qenë i vendosur. Ngase ky ka qenë kriteri i duhur për këtë njeri. Kemi rastin tjetër kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka trajtuar një person tjetër me butësi. Edhe pse butësia ka qenë standardi pandashëm i pejgamberit. Mirë po, për dallim prej atij personi të parë. Kemi për shembull një rast tjetër, rastin me një person të tretë tani, kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka injoruar dhe e ka neglizhuar totalisht personin. Nuk është marrë me to. Për shkak se ai ka pasur një sjellje të caktuar apo ka fol diçka të caktuar, pejgamberi sa do thotë shiçoni, e ka injoruar. Po nuk është marrë me to, nuk. Jo, nuk është marrë me to. Ndonjëherë pejgamberi alayhisalatu wasalam ka qenë i drejtë për drejtë. Ndonjëherë ka aludu, ka jap një isharet, ka jap një sinjal. Nëse e kanë kapat sinjal pejgamberit, në rregull. Do thotë shiqon, do thotë metodologjia edhe pedagogjia, shiqon çfarë pedagogi i dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasalam. Ndërsa kriterin që sapo e përmendet më herët, do thotë duhet ta kemi në konsiderat se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasalam çdo herë ka pasur në konsiderat vendin, kohën, edhe personazhet, narrativin, është shumë rëndësi. Patjetër. Dhe sidomos për ne tani në këtë kohë kur ne po flasim 15 shekuj larg nga i dërguari ynë sallallahu alajhi wasallam, është shumë rëndësi në momentin kur dëshirojmë të ndërtojmë diçka, të kemi parasysh këto gjëra, nga se udhëzimi praktik i pejgamberit ton sallallahu alajhi wasallam në fakt përfaqëson një aktualitet, përfaqëson një narrativ të caktuar dhe ndoshta nuk i përputhet nevojave dhe kohës tonë dhe vendit tonë. Prandaj, kjo është qasje selektive, nuk është qasje e drejtë, nuk është qasje e duhur, prandaj duhet t'i kemi parasysh këto. Me leja të përmendi të kjo kriter një shembol praktik. Po, sirisht. Erdi një njeri të i dërguari Allahot sallallahu alaihi wasallam, shiqani çfarë pedagogjie ka përdori i dërguari Allahot sallallahu alaihi wasallam. Tha, o i dërguari Allahot, ma mëso islamin. Pejgamberi ynë sallallahu alaihi wasallam më mësoi farzet, shtyllat e islamit. Shahadetin, namazin, agjerimin, zakatin, haxhin. Ky njeri tha, o i dërguari Allahut, a kam edhe ndonjë detyrë tjetër për te kësaj? I dërguari Allahut tha, jo nuk ka. Nuk kemo asnjë detyrim. Tha, atëherë unë tha, po ta jap besën, po të zotohem, po. Se unë do t'i përmbahem këtyre. As nuk do të provoj me shtu diçka më shumë, as nuk do të mungoj. I dërguari Allahut, pastaj kur u largu ky, e bëri një koment dhe ju tha të pranishmeve, nëse ky i mbetet besnik dhe vazhdon i sinqert të jetë në përmbajtjen e këtyre detyrimeve, do të shpëton në këtë botë dhe në botën tjetër. Mirë po, të njëjtën pedagogji
i dërguar i sallallahu alajhi wasallam me shokët e tij nuk e ka përdorur këtë pedagogji. Shokët e tij të afërt kërkon të prej tyre që ata të jenë edhe më të zellshëm në sferën e adhurimeve. Kërkon të që ua mëson të poezojmë kur jemi tek namazi, ua mëson të edhe faljen e namazëve sunete. Madje kërkon të prej tyre edhe që ata ta ngritin kapacitetin dhe zellin e tyre në sferën e adhurimeve vullnetare. Pra varësisht nga njerëzit, disa i kanë ngarkuar më shumë, ata që kanë qenë ndoshta më të përkushtuar, më të aftë të tjerët që nuk kanë ndoshta në këtë shkallë nuk i ka ngarkuar kaq shumë. Prandaj ne kemi zgjedh pedagogun më të madh në historinë e njerëzimit Muhammedin alayhisalatu wasalam, që të provojmë të shpalosim nga bukuria dhe drita e tij e madhe që të inspirohemi edhe ne. Do të thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kishte parasysh do të thonë njerëzit, vendin, kohën dhe konform gjendjes së caktuar, ai gjithmonë e krynte rolin dhe detyrën e tij. Po gjithsesi në fund të këtij emisioni më intereson ta di momentin kur i dërguari Alislam përballej me dukuri të ndryshme, e kritikonte ai dukurin apo u qasej personave me emra, duke kritikuar personin fjalë. Allahu Akbar. Sigurisht që do të na vjen në emisionet në vazhdim, po. Mirë po kalimthi, po e them asnjëherë. Asnjë rast të vetëm nuk mund ta shohim se i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam shfrytëzon të rastin kur e shihte një njeri që ka bën një vepër të lig, ta nënçmoj apo ta poshtroj atë njeri. I dërguari ruante personalitetin e tij. Çdo herë i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte për qëllim ti luftonte dukuritë dhe veset e liga, dukuritë negative. Prandaj sa të shumta janë thirrjet e tij, çka thirrjet e tij anonime, çka është halli i disa njerëzve që kanë vepruar kështu dhe kështu dhe kështu. Ato i bënte publike, mirë po çdo herë në mënyrë anonime. Ruante personalitetin. Pra, e ruajte do të thotë dinjitetin e njeriu, edhe atij që ishte gabim, që kishte bë gabime të mëdha, mirë po ai prap ka dinjitet. Do thotë etika. Etika dhe edukata e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, korrekcia. Do të thotë ishin prezente çdo herë përballë autoritetit. Një sfidë shumë e rëndë kjo për neve hoxha, sepse kemi vështirë ta ndajmë njeriu, personin nga dukuria në cilën ai. Sigurisht, madje edhe shumë probleme po i shkaktojmë ne në këtë proces. Jo të gjithë ata njerëz të cilët po provojnë me i luftu dukuritë negative janë të përgatitur në këtë ميدan dhe në këtë fushë. Ndërsa pikërisht kemi pasë është nevojë në shoqërinë tonë dhe kemi nisur këtë emision të ri që spaku të ndriqohemi nga këto metoda dhe nga kjo metodologji dhe ky udhëzim profetik i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në sferën e pedagogjisë, nga sa ishte pedagogu më i suksesshëm. I kursej shokët e tij prej çobanëve dhe jeta e çobanisë. Përndryshe, po të mos ishin mësimet e ndriturat Kur'anit famlar dhe të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ata do të vazhdonin të jenë çoban. I bëri zotrinjët e botës. I bëri themelues të civilizimeve dhe qytetërimeve dhe bartës të tyre, me të vërtet. Madje, edhe për shekuj të tanë, një pjesë bukur e madhe e Evropës tonë, kontinentin tonë, u ndriqua dhe reflektoi ndriqim civilizim, qytetrim, kur e kemi parasysh Andaluzin, Kordoban, do më thonë, shekuj të tanë. Falë këti formimi që i bëri Muhammedi sallallahu aleyhi vësallem, generatës e ti të artë, e ata pastaj përquan dhe përcjelen këtë mesaj dhe këtë frymë dhe këtë shpirë të këti formimi. Hoqë, ka kaloj shpejt, ishte knatësit, fillojmë këtë projekt së bashku, do të vazhdojmë shoqërojmë në emisionet tjera me të tjera tema. Faleminderit që sonë të latë kontributin të uaj. Zotë ju shpërbleft edhe ju, faleminderit. Tërë të ndërrua të rishikues, kjo është fundi emisionit të parë lidhur me pedagogjin e të dërguarit Ali Sram. Derin takimet e radhës, Sram aleikum dhe miru pafshim. Oh.